Arsimit apo IPA 2 që mbulon periudhën 7 vjeçore financiare të BE-s 2014-2020. Qëllimi jonë është që duke filluar prej tani e deri në mesin e vitit të ardhshëm, të kryejmë gjithë procesin e programimit të IPA 2019 dhe IPA 2020, që përafërsisht ka shumën rreth 200 milion euro, pra për këto dy vite. Duhet, apo qëllimi pse po fillojmë tash në këtë kohë, është që të kemi kohë të përqendrohemi në fazën e planifikimit për instrumentin e ri që do të zhvillohet për periudhën e ardhshme, apo periudhën e re financiare të bashkimit evropian, 2021-2027. Me këtë rast, sot përfaqësuesit e zyrës së BE-s në Kosovë, gjithashtu do të na njoftojnë edhe rreth kufive financiare të programeve 2019 dhe 2020, ndoshta në mënyrë më të saktë. Afatet kohore të nevojshme për të dorëzuar kërkesat nga ana jonë tek Bashkimi Evropian për financim, si dhe rreth sektorëve të cilët do të financohen dhe modalitete të zbatimit të projekteve në këta sektor. Ministria e Integrimit Evropian ka pranuar një numër propozimesh nga ana institucioneve të Kosovës dhe ne kemi njoftuar zyrën e BE-s për këto kërkesa paraprakisht. Megjithatë, tani është koha që duke filluar nga sot, së bashku të nisim një dialog ndërmjet institucioneve të BE-s dhe të Kosovës rreth ideve më të mira për mbështetje, gjithmonë duke u bazuar në një pronësim të madhe. Ti përcaktojmë prioritete se cilat janë ato prioritete që do të na ndihmojnë neve të avancojmë rrugën tonë të procesit integrimit evropian. Dhe duke u bazuar gjithmonë në kufit financiar të cilët janë vendosur paraprakisht nga Bashkimi Evropian. Prandaj në këtë takim sot ftoj përfaqësuesit e institucioneve të Republikës së Kosovës që të prezentojnë propozimet për projektet të tyre dhe të paraqesin se cilat janë prioritetet më të rëndësishme të tyre. Më pas taj pas ndëgjimit të këtyre prioriteteve, Ministria e Integrimit Evropian qëndron e hapur për bashkëpunim, si dhe për mbështetje se që sa më mirë të definohen këto projekte, të konkretizojmë objektiva që ta kemi pas taj edhe më letë, edhe zbatimin, po gjithashtu edhe monitorimin, si dhe qka është shumë më e rëndësishme monitorimin e efekteve të këtyre projekteve. Pra, t'jemi sa më të vëmendshëm që parat apo financimi nga donatorët me të vërtet të na japë rezultatet sa më të mëdha dhe gjithashtu që t'kemi edhe ne pronësi mbi projekte dhe mbi prioritetet të cilat i përcaktojmë. Ju faleminderit, unë nuk do të zgjas më tepër, pasi që më tepër do të ju lëm juve përfaqësuesve këtu të na tregonin lidhje me prioritetet e juaja dhe ndoshta për një fjalë rasti kemi këtu zotin Luigi Brusa, shefi i bashkëpunimit, të na jap disa informata në lidhje me këtë proces. Ju faleminderit. Ministre, faleminderit shumë. Faleminderit gjithë përfaqësuesve të Ministrive të Linjës që jeni sot prezent me neve. Po fillojmë ushtrimin e fundit të programimit të ciklit 2014-2020. Korrekt, strategjia e rishikuar do të miratohen nga Komiteti i IPA-s dhe në prill vitit 2020 do të kemi për Kosovën rreth 600 milion euro. Nga kjo shumë rreth 200 milion euro janë ndarë për periudhën 2019-2020. Kështu që ky aktivitet apo ky ushtrim që po e fillojmë sot ka të bëjë me programimin e kësaj shumës së fundit. Programimi për 2019-2020 do të bashkohet apo do të jetë një ushtrim i vetëm, kështu që ne ftohemi që
Ti throsim, gjitha ministrit e linjës që kërkojnë përkrojnë nga IPA, që mbrenda 30 dite, ti prezentojnë propozimet e tyre, në ato është fërën e që ujim action document, atë dokumentet vepruese, ku japim përshkrimin e projekte që ju konsideroni të aplikoni. Lista e projekteve duhet të jetë në përputhje me strategjin për Kosovën, apo strategjin e rishikuar, në fakt në strategjin e rishikuar është shtuar një sektor mjedisi që është shumë e rëndësishëm në aspektin e Kosovës dhe ka dy kapitoj të mëlla për përkroje që është demokracia dhe sundimi ligjit, ku përkrohem demokracin, qeverisjen e mirë, të drejtat themelore dhe përkrohje në sundimin e ligjit se që thashë. Një tjetër përkroje ka të bëjë me konkurencën dhe zhvillimin apo rritjen, kështu që ka fusha ndryshme të cilat do të targetohen, mjedisi, ndryshimi klimatik, bujqësia, zhvillimi rural, arsimi, punësimi dhe politika sociale. Ne kemi pranuar tashmë disa ide nga disa ministri të linjës, po aja që është e rëndësishme është që ta bëjmë përkrojën tonë efektive dhe efikase, që dojallim me ide cilat janë të maturuara, të mirë identifikuara, me objektiva, aktivitete dhe rezultate të qarta në aspektin e cilësis dhe sasis. Prandaj, farë të tjetë shumë e rëndësishme në action document apo dokumentet vepruese këtij viti është identifikimi i qartë se kush janë përfituesit, kush bën çfarë, në mënyrë përgjithësit, dhe theksohet qartë aty se çfarë kemi bërë aktualisht në ministrinë e juaj dhe se si do të përshtatet apo të përkroja e re me atë që kemi financu apo ngrit më herët. Sigurisht për ato ministri që kanë përfituar, ndërsa për ministrit që firfitojnë në rast për herë të parë, nëse kemi kësi raste, atëherë duhet shpjegojnë në action document se pse kërkojnë edhe ka nevojë për ndihmën tonë. Kështu që duhet nevoja të identifikohen shumë qartë, po saqërisht për projekte soft apo të buta, po e jap disa shemboj që ta kuptojmë më drejt. Nëse për shambo bëhet fjallë për ngritjen e kapaciteteve të një departamentit ministris, tuaj dëshirojmë të dim sakt numrin e stafit aty, cilat jelën kapacitetet në ujtët të ngritjen, dhe cilat janë objektivat në aspektin e progresit drejt përmbushës e aki të bëjësë. Për arsye se kjo është edhe synimi që një ditë bëhen një antar të BE-s. Çfarë është e rëndësishme që mos kemi shumë projekte, resurset e tona qoftë humane, qoftë financiare janë limituara, prandaj është shumë e rëndësishme që këto dokumentet vepruese për secilën fushë adresojnë çështjet e rëndësishme dhe ju identifikoni qartësisht nevojat aty. Observimi i fundit ka të bëjë me qëndrueshmërinë. Ne dëshirojmë të shohim që nuk ka përsëritje të veprimeve tashmë të realizuara, por nëse bëhet fjalë për ngritje të kapaciteteve dhe të rgetohen në resurset të reja, aktivitetet të reja, ato plëcuese nga ato të mëhershme, duhet të shfaqin sakt qëndrueshmërinë prapa. Nuk do të mundohemi që të shmongim aktivitetet e ngjashme. Prandaj ju duhet bashkëpunoni dhe të specifikoni qartë se cilat janë përfitimet që keni pasur nga përkroja më hershme dhe të shohim se si mund të avancojmë tutje. Kjo ishte pak a shumë se çfarë do të bëjmë brenda disa muajve. Afonti i fundit është përgatitja e Light Action Document do të jetë në fund të muajit korrek. Apo o koncepti primar i dokumenteve të vepruese. Faleminderit shumë.
had you founded it